Stërvitjet ushtarake të Serbisë me dron luftara kamikaz 30 km afër kufirit me Kosovën, kryeministri Albin Kurti thotë se janë një dëshmi që Serbia është aktori kryesor i përpjekjeve destabilizuese për rajonin e Ballkanit perëndimor. Është autoriteti, instanca, faktori, aktori kryesor i përpjekjeve destabilizuese për rajonin e Ballkanit perëndimor dhe për aqet kërsnim edhe për Republikën tonë të cilën ata nuk e njohin, por edhe për sigurinë e të gjithë qytetarëve në rajonin tonë. Ekfori ka për të ditur se kjo është një stërvitje vjetore për të cilën janë të njoftuar, madje është ftuar komandanti Utulash për të vëzhguar stërvitjet. Megjithatë, nga Ekfori thonë se vazhdojnë të monitorojnë të gjitha zhvillimet që mund të ndikojnë në sigurinë e Kosovës dhe stabilitetin në rajon. Derisa të dielën në katër komunat veriore, pritet që të votohet për shkarkimin ose jo të kryetarëve të këtyre komunave për të hapur rrugë zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Lista serbe ka thirrur për bojkot të këtij procesi, ndonse nuk po i pranojnë kryetarët shqiptar. Kryeministri Kurti ka thënë se largimi i kryetarëve në komunat veriore duhet të bëhet vetëm përmes zgjedhjeve. Pra këta kryetarë mund të dalin nga zyra, po jo me banda fashiste të cilët dhunojnë Kforin, juve gazetarët dhe policinë e Kosovës. Me zgjedhje hyhet në zyrë. Nuk hyhet në zyrë as me bomba, as me granata e as me armë të tjera me të cilët janë sulmuar personeli i sigurisë dhe gazetarët në komunat veriore. Zgjedhjet në këto komuna janë një ndër hapat për të cilët Kosova ishte pajtuar me faktorin ndërkombëtar për shtensionimin e situatës në veri.